se kemi dan dren, po e nësishme është që data 7 korik është një betej në fakt për gjithë qytetarët shqiptarë, jo vetëm për demokratët. Nuk besoj që ka qenë në situatë më kritike familia shqiptare se sa sot. Kemi çmimet rekord në botë dhe shumë herë më të larta se sa vendet e rajonit. Kemi papunësinë më të madhe që mund të jetë diku tjetër. Kemi korrupsionin më galopant që mund të ketë ndonjë shtet. Madje pak ditë më parë zumë dhe vendin e 7 në botë për sa i përket hashashit dhe Zotin Zilla, është kjo një sinjal që ju po i bashkoni grupimit të Zotit Berisha dhe lëvizjeve dhe të gjitha manifestime që ai ka ndërmarrë deri më tani? Nuk besoj që është protesta Berisha, kjo është një protest e demokratëve për këtë qeveri e cila në fakt nuk duhet të ishte në pushtet edhe për shkak të vjedhjes votave me datë 25 prill vitit kaluar, por un jam i sigurt që edhe ato socialistë të ndershëm që kanë votuar para një viti sot janë bërë pishman për shkak kësaj situate ekonomike që ai ka ndjellur në vend.